als österreichischer Bundespräsident. Bishkrimet e opozitës të paraqitura sot para presidentit të Austrisë Heinz Fischer mund të mos jenë kuptuar fare, sipas kryetarit të Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Veseli tha se veprimet e opozitës nuk ishin të pranueshme, por që edhe pse ndodhen, nuk patën ndonjë efekt. A çështje e drejtës së opozitës, por kur janë miq, nuk do duhet. Kemi situata të tilla, sidoqoftë që tjetë, a çështje se ata vetë kanë gjykuar çoft përgjegjësinë e tyre. Po e kam një përshqipje si pas mbarimit të takimit presidenti austriak më pyeti se çfarë shkrim, pse se do të dasë çfarë ka shkruar. Parullat e opozitës ishin shkruar në anglisht dhe me deklaratën e tij, kryeparlamentari po merr përsipër të thotë se presidenti i Austrisë nuk e njeh këtë gjuhë. Ky i fundit e mbajti fjalimin e tij në gjermanisht dhe ndërkohë nuk dihet se në cilën gjuhë kanë komunikuar dy zyrtarët mes tyre. Opozita shfaqi dy parulla në sallën e Kuvendit të Kosovës. Në njërën prej tyre shkruante mjaft me qetësimin e hegemonisë serbe, ndërsa në tjetrën ruaj e shpinë zoti president. Gënjeshtar dhe të korruptuar janë të ulur prapa jush.